12 milion pound vetëm për të blerë një targ me numërin 7. Dhe këtë personazh e gjeni në Dubai. Ishte një britanik pasi ky shtet ka shumë drejtues mjetës që duan një targ të personalizuar. Targa 7 u shit në një ankan bamirësie në Dubai për një rekord prej 12 milion pound, që është edhe rreth 5 milion pound më shumë se rekordi më parshëm i mbajtur që nga viti 2008. Nuk është hera e parë në fakt që ne flasim për targat, po duam të kuptojmë se sa të ngjashëm jemi ne me të gjithë këta personazhe që jetojnë në botën arabe, Dubai, po dëshirën për të patur targën e personalizuar. Si ka shkuar sot që mbas bisedës fundit që ne kemi patur me Gonxhën. Kështu që i themi mirëmëngjes, Blendi Gonxha është me ne. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Dhe do të kemi edhe një lidhje nga Dubai, Irina Hysaj, pedagoge e gjuhës angleze në Universitetin e Wollongong në Dubai. Mirëmëngjes.